Pas disa ditëve shumë të nxehta, kur priten rrebeshet në Shqipëri, ja çfarë paralajmërojnë meteorologët. Meteorologët kanë bërë një parashikim të motit dhe temperaturave për stinën e verës. Meteorologët thonë se muaji qershor është më i nxehti ndër vite dhe se jemi përpara një vere me temperatura ekstreme. Meteorologët shprehen se do të ketë reshje që do të zgjasin pak minuta dhe më pas rikthehen orët me diell. Zona e juglindjes patjetër rrezikojnë, janë rrebeshe ose reshje konvektive. E gjithë kjo pjesë do të thotë që janë zona shumë të thata. Elbasani, Berati, Gjirokastra dhe qarku i Korçës parashikohet të kenë rrebeshe në formë konveksioni, që do të thotë është rrebesh që zgjat për disa minuta, po marr maksimumin 50 minuta dhe më pas rikthehet dielli në temperatura të larta. Megjithatë, fenomenet më ekstreme do t'i presë Spanja, do të ketë kryesisht Italia dhe zona në qendër të Europës për shkak edhe të temperaturave mjaft të larta që kanë nisur prej disa ditëve, thonë meteorologët. Ata japin një këshillë për gjithë personat që e kanë të nevojshme të lëvizin, të qëndrojnë në orët e pikut në shtëpi. Ata thonë se në mëngjes është mirë të dalësh para orës 9, ndërsa mbrëmjeve rreth orës 19:20. Është edhe ora e pikut 11:30 deri në 14:30. Flitet për moshat e treta, për fëmijët, për të gjithë ata që nuk e kanë të nevojshme të lëvizin, është mirë që të mos lëvizin në orët e pikut. Në fakt, valët e të nxehtit janë fenomeni që ka numrin më të lartë të fataliteteve. Prandaj, janë quajtur vrasës i heshtur, sepse 2023-shi ka patur numrin më të lartë nga valët e të nxehtit.